Sot në këtë ditë para fundit të këtij viti, normalisht që nuk mund të mungon të një dalje publike edhe nga kreu i sektit të rilindjes të kamufluar si Parti Socialiste, kryeministri i këtij vendi, që mos qoftë, Dora Vet Edvin Rama, nga Dritan Goxhaj. Sot doli para gazetarve duke na numëruar arritjet e mëdha të qeverisjes dhe qeverisë së tia. Na foli për rritjet në përqindje të eksporteve, të prodhimit dhe të turizmit, por gjithnjë duke mos treguar se sa kanë qenë këto fusha në vitet që shkuan dhe sa përqind të GDP-s kanë zënë këto subjekte. Na tha se rritja ekonomike e jona këtë vit do të mbyllet me shifrën prej 4%, që sipas kësaj deklarate duhet të jemi në 10 vendet e para të botës për rritje ekonomike. Pavarësisht se rritja e GDP realisht qëndron në normën 3.6%, kjo nuk do të thotë se jeta e shqiptarëve është përmirësuar. Rritja e GDP-s ka sjell forcim vetëm të ekonomisë qeverisëse, por jo të ardhurave të qytetarëve. Përkundrazi, për të arritur këtë rritje, qeveria ka shfrytzuar rritjen e çmimeve mbi qytetarët. Kryeministri tha se ndihej shumë i kënaqur në krahasim me vitet që shkuan, po nën qeverisin e tij. Por rritja vjetore e GDP-s ka qenë 8.91%, ndërsa si vjet 3.6 deri në 4%. Rritja në GDP nga bujqësia vjet ka qenë 68.986 milion lek, ndërsa si vjet ajo është 68.921 milion lek, që do të thotë 65 milion lek më pak. Nuk ka shumë rëndësi shifra se sa treguesi që ky sektor është në rënje jo në ngritje. Rritja në GDP nga ndërtimi vjet ka qenë 48.054 milion lek, ndërsa si vjet ajo është 27.452 milion lek, që do të thotë 602 milion lek më pak, tregues që ky sektor është në rënje e jo në ngritje. Rritja në GDP nga prodhimi vendas vjet ka qenë 28.387 milion lek, ndërsa si vjet është 27.245 milion lek, që do të thotë 1.142 milion lek më pak. Tregues që prodhimi vendas ka rënje dhe jo ngritje. Rritja në GDP nga minierat vjet ka qenë 55.215 milion lek, ndërsa si vjet ajo është 53.653 milion lek, që do të thotë 1.562 milion lek më pak. Tregues që ky sektor është në rënje e jo në ngritje. Të vetmit sektor që paraqesin rritje në GDP këtë vit janë administrimi publik dhe sektori i shërbimit, ai që i përket turizmit, për të cilin dhe Rama u mburr. Pavarësisht se ky sektor nuk ka asnjë lidhje me qeverinë ose me punën e Ramës së të qeverisë së tij. Dhe për hatër të transparencës, vjet sektori i administrimit publik ishte 51.221 milion lek, ndërsa si vjet është 53.124 milion lek. Ndoshta nga që qeveria ka rritur numrin e të punësuarve në këtë sektor dhe disa nivele pagash. Ndërsa për sektorin e shërbimit vjet ka qenë 68.825 milion lek, ndërsa si vjet është 69.477 milion lek. Ndërsa përsa i përket faktorëve të tjerë, paga minimale ka mbetur ajo që ka qenë dhe vjet. Nuk ka asnjë rritje. Që do të thotë se rritja që kryeministri shpalosi nuk ka dhënë asnjë efekt mbi shtresën e varfër të këtij vendi. Gjithashtu si vjet kemi edhe një faktor i cili shpjegon rënjen e prodhimit vendas. Kemi rënje të popullsisë, që do të thotë largim të saj nga Shqipëria. Vjet në Shqipëri numëroheshin 2.83 milion banor, ndërsa si vjet ky numër ka rënë në 2.79 milion banor. Kjo do të thotë se nga Shqipëria janë larguar vetëm brenda këtij viti në total 113.200 banor. Duke llogaritur edhe vdekjet, mund të themi që numri i të gjallëve të larguar nga Shqipëria që këtë vit që po lëm pas, mund të variojë midis 80.000 dhe 100.000 banorëve. Edhe kjo është një sukses tjetër i madh i këtij kryeministri dhe qeverisë së tij. Ndërsa për sa i përket çmimeve në krahasim me ato vjet, ato kanë një rritje. Vjet ato kanë qenë në nivelin e 116 pikave, ndërsa si vjet kanë pësuar rritje me një pikë, duke shkuar në vlerën e 117 pikëve. Duhet pasur parasysh se rritja e çmimeve sjell rritje të ardhurave nga taksimi, të cilat shkojnë direkt në GDP. Gjithashtu një faktor tjetër i cili mund të ketë kontribuar në rritjen e GDP-s që prezantoi kryeministri janë edhe reminancat, të cilat si vjet kanë pësuar një rritje në krahasim me vjet. Vjet ato ishin në vlerën 230 milion eurove, ndërsa si vjet kanë shkuar në vlerën e 232 milion eurove, domethënë 2 milion euro më shumë se vjet. Si vjet kemi pasur edhe një rritje të shpenzimeve ushtarake, si duket nga marrja e dronëve turq. Vjet shpenzimet ushtarake të Shqipërisë ishin në vlerën 223 milion dollar, ndërsa si vjet janë në vlerën e 289 milion dollarëve. Gjithashtu ky vit, të cilin Rama e cilësoi si viti më i miri të gjitha viteve të tij në qeverisje, ka pësuar rritje të indeksit të korrupsionit. Nga 35 pikë që ishte vjet si vjet, ai ka vajtur në 36 pikë. Edhe kjo është një arritje tjetër e qeverisjes së tij. Por arritja më e madhe e tij, si duket bazuar mbi këtë rritje të indeksit të korrupsionit, është deklarimi se përgjegjësia e qeverisë është e kryeministrit, ndërsa përgjegjësia penale është individuale. Me këtë ka dashur t'ju bëj me dije të gjithë shqiptarëve se pavarësisht se qeveria është një organizëm hierarkik, piramidal,
Pavarësisht se qeveria e drejtuar nga kryeministri ka të gjithë mekanizmat e mundshëm të kontrollit dhe të informacionit, qofshin ato të hapura apo të fshehura, ai nuk mban asnjë përgjegjësi penale kur ministrat e tij dhe zëvendësit e tij akuzohen për korrupsion e abuzime të tyre. Pra përgjegjësia komanduese në rastin e Ramës nuk ekziston. Përgjegjësia e neglizhencës në kryerjen e detyrës nuk ekziston. Përgjegjësia morale për zgjedhjes dhe mbështetjes e këtyre individëve dhe mbrojtjes së tyre deri në ditën e fundit të gjykimit kur marrin dënimin, për të nuk ekziston. Kur dihet dhe tashmë është parë se të gjitha emërimet në qeverisje janë direkt vendimet e Ramës, e as pak të konsultuar me forumet e sektit të tij ose të partisë për ata që akoma kanë nostalgji ta konsiderojnë sektin e rilindjes si parti. Dhe të vetmi në rast për të cilin Rama deklaroi se mund të mbante përgjegjësi ishte vetëm në rast se ai nuk do e pranonte vendimin e drejtësisë. Pra kryeministri sot na bëri me dije se ai është mbi çdo ligj dhe mbi çdo normë morale të shoqërisë në të cilën jetojmë. Të gjithë hajdutët, trafikantët dhe abuzuesit me pushtetin mund të bëjnë atë sa të duan në qeverisjen e Ramës me kusht që të mos kapen. Ama po u kapën atëherë ky si një kapo i një organizate kriminale deklarohet i pafajshëm duke thënë që nuk mban përgjegjësi për ta. Ose si i thon Shqip, për Zotin, nuk kam asnjë lidhje me grupin Zoti Gjykatës.